përgati një vit sa po zgjat pandemia. Qendra klinike universitare Kosovës dhe të gjitha spitalet rajonale kanë funksionuar me sistem të oksigjenit me bombola, që më nuk përdoret pothuajse në asnjë vend të Evropës. Asnjë nga këto institucione shëndetësore nuk kanë sistem plotësisht funksional qendror të oksigjenimit. Në fakt, vetëm 36 tretër të klinikës infektive kanë qenë të lidhura me sistem qendror të oksigjenimit, kurse në këtë klinikë gjatë pandemis janë pranuar mira pacient. Të gjitha klinika tjera funksionuan me bombola të oksigjenit, të cilat u mbushën dhe u bartën në mënyrë manuale nga stafi shëndetësor. Infermieri Osman Ismaili rëfense si pesha e rënde bombolave, për pak sa nuk i shkaktoj dëmtime fizike. Ma ka rrasti mi bajtë edhe buca, disa ka rrbosmeni, so që një e moj me anëm ka rrën gungë, gati ma ka të komën, për ndryshe kjo është dashë më të mu planifiku, jo në këtë ku, sepse tash për shemull njëre partë po aktivizohet për bus të oksigenit, do më thonë me pas oksigen qëndror, e komplet ata pacientat i kena stërngarku në repart tjetër. Jo shumë të rona, po edhe ka pas edhe kolegjet mija që kanë bajtë, se jo dhe më tonë gjenisë femnore, janë qatë që rona, sa që mësë dy vetë ato së ne qojnë. Mungesën e një sistemi të oksigenit e vënë dukje edhe ushtruesi i detyres i drejtorit të shërbimit spitalor klinik universitar Valbon Krasniqi. Në këtë sistem të oksigenit qendror, të furnizimit me oksigen të lëngshëm, janë të lidhra shumica klinikave të QKUK-s, ndërkohë që nuk ka qenë as një spital i përgjithshëm me këtë sistem e oksigen të lëngshëm. Por, edhe këto klinikat të cilat kanë qenë të lidhura me këtë sistem të oksigenit, kanë qenë vetëm një numër shumë i vogël i shtretërve të lidhë. A i thotë se përveç se do të kursehej mundi i stafit shëndetësor, kostoja e gjithë pandemis do të ishte dukshëm e ullët si kur të ekziston të sistemi qëndrori oksigenimit. Krasniqi thotë se tashmë kanë hartuar një projekt për zgjerimin e sistemit oksigenit të lëngshëm për QKUK-ën. Dhe planet janë që deri në fund të këtij muaji të gjitha dhomat në klinikën infektive të kyçen në këtë sistem të oksigjenit, pra të kemi rreth 123 në të lidhur në oksigjen dhe pashtu jemi në procedura të kontratave edhe për spitalin, për klinikën e pulmologjisë, si dhe për klinikat internistike dhe orëllën dhe oftalme. Pra kemi arritur që përfundimisht shumë shpejt spitalet tona do të furnizohen me këtë sistem të oksigjenit. Aktualisht, në klinikën infektive po trajtohen 63 pacient me oksigjenoterapi.